Mirë rikthyer në studio, shohim pak çfarë nuk u pa dje në takimet që zhvilloi kryeministri Kurti dhe presidenti Vuçiç fillimisht me zyrtarët më të lartë të Francës, Gjermanisë dhe Italisë. Më pas bisedimet vazhduan pa praninë e tyre, por a ishin bashkë apo ishin ndarës? Çfarë është marrë vesh sot një ditë më pas? Kam Xhemal Rexhën gazetari, i cili ka ndjekur gjatë ditës djeshme atë çfarë ka ndodhur në Bruksel. Është edhe protagonisti i një acarimi jo të vogël të presidentit Vuçiç në përfundim të të gjithë ditës në Bruksel. Xhemal, përshëndetje. Përshëndetje. Po nis nga kjo e fundit, pse u mërzit aq shumë Vuçiç me pyetjen tënde? Ndeshë shumë e thjeshtë, në fakt, ndeshë sepse nuk se i sëston të mos nënshkruaj marveshjet e arritë pra në Bruksel dhe në orë dhe që nuk e ka planuar planin e propian për asociacioni. Tani ajo që nuk i pëlqeu ishte toni në të cilin e bëra. Në fakt, unë isha pak më larg i vendosur dhe e bëra pyetjen me zëm më të lartë. Mirë që ai ta dëgjoj dhe ta kuptoj. Edhe kjo është ajo që e bëri nervoz. Pra toni i zërit tim. Dhe më një herë e kam thënë edhe dhe Esmeralda, në momentin që një pyetje bëhet anglisht, ai supozon që gazetari është shqiptar nga Prishtina. Dhe besoj që është gjithmonë kjo arsyeja, sepse edhe në të tjera raste, pra gjithmonë fletë se si gazetarët shqiptar e atarojë, sepse duan të bëjnë shumë pyetje, dhe ati nuk i pëlqen. Dhe nuk i pëlqen pyetja, natyrisht, pra, sepse kështë të bëjmë pakin që... Më shumë pyetja, se sa toni kanë përshtypjen, se... Toni mund tjetë përdorur si justifikim. Po, gjithsesi, por gjë e partë që thash, që nuk e nevoj të ngritë së shkëzërin, unë të dëgjë, unë nuk jam budala, tani askush nuk i tha që është, por ajna të regoj vetë, unë nuk jam budala, unë të dëgjë. Nuk jam asë i shurder. Më tha më thamë që je nervës, unë nuk ishë asë partë. Në fakt, kishë shumë gjëra që mund t'ja përja Esmeralda, por pesaj, si një gazetar profesioniste, vetë me zë që i thash, ju lutë më mund t'i përgjigjë një pyetjes time. Ka që i thash në mes të... Dhe ajë pasaj e vazhdoj përgjigje në të cilën pra tha që nuk nënshkruan asgjë, nuk do të nënshkruaj asgjë, që implikon njohjen qoftë de facto apo de jure të pavarësisë së Kosovës. Mirë, kthemi pak çfarë ndodhi dje. Ato çfarë ndodhi paradite ne e pam edhe me imazhe të përcjella nga vetë Bashkimi Evropian. Po çfarë ndodhi në takimet mazite? Kush u takua me kë? Kush bisedoi me kë? Takimet ishin të ndara, ishte çoti i vazhdoj takimet bashkë me këshilltarët që ishin në Prishtinë të presidentit Macron, kancelarit Scholz dhe të kryeministres Meloni. Pra ishin ata që e kanë sill propozimin e fundit të ri të 21 tetorit në Prishtinë dhe në Beograd, sa përket normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, Serbinë dhe rrugës përpara, që përfshin propozimin pra modern të drejtë statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nuk kishte fjalë pra Borrell do të kthej, pra ai nuk u kthye, për shkak se kishte kaq shumë punë në takimin e në samitin pra të Këshillit Evropian të Krerve të 27 shteteve të Bashkimit Evropian, saqë ne të gjithë u befasuam pas ditë pra kur zoti Kurti u kthye, sepse ai doli nga hoteli dhe Vuçiç mbeti aty. Fillimisht Vuçiç për një orë gjysmë dy ka qenë vetëm duke folur me Lajçakun dhe një kohë dhe me Borrellin. Sa kur largua Borrellin mbeti vetëm Lajçakun dhe u kthye kryeministri Kurti. Ishin dy pjesë të elit në cilin bashkë takimet dhe Zotin Lajçak shkonde herë me njera falë herë të ka falë atë tjetër. Pra, nuk është të ka qenë një takimi për bashkët, kanë qenë kështu takimet të ndara. Nuk, në asë në moment nuk janë takuar kryeministri Kurti me president Vuçiç, në asë në moment në kërësën e tyre nuk janë takuar, por kanë qenë natyrisht fare afer njëri tjetëri duke mbajtur pozicionet e tyre, kemi parë. Pra, kryeministri Kurti faktikisht për kundër pritjeve të gjata të gjithë gazetarëve nuk ka folur, në fakt ka ikur shumë shpejt në momentin që ka shlarguar nga hoteli dhe e ka lëshuar atë komunikat të cilën që të dim tash, ne kanë shpërndar fillimisht pra gazetarëve të pranishon aty vetëm në gjuhën shqipe, jo në anglisht, dhe qëndrimi është pra që sërish kryeministri Kurti ka ofruar që të nënshkruan marrëveshjet, por Serbia ka refuzuar dhe që i gjithë presionit duhet kalim servit që refuzuar vazhdimisht ti në shruaj për vejshë të arrit. E kuptoj. Gjemaj, ka pasur kërkes nga Kosova për antarësimin në OKB, apo thjesht aqë sa mban dokumenti që Zoti Vuçiç tha që unë nuk do të pranoj uljen e Kosovës në organizatën e Kombit Bashkuara, as njojën e pavarësisë saj?
Pra ka pasur një kërkesë shtesë sepse edhe zoti Borrell në reagimin e tij tha se palët patën kushte që nuk i pranonte pala tjetër. Pra nuk e specifikoi si në rastin e mëhershëm të takimit që bën përgjegjës vetëm Kosovën. Kësaj herë duket se ju referua të dyjave, ndoshta edhe pa të drejtë se ne nuk e dimë çfarë ka ndodhur brenda, po. Tani, ideja është që atërsimi Kosovës në organizatat ndërkombëtare e më rëndësishme për fytyrën e OKB vrashet në planin franko-gjerman, i cili pra është bërë pjesë e marrëveshjes së Brukselit të shkurtit të këtij viti për cilin palët janë për cilin palët të akorduar. Të shpeçuar gjithashtu edhe në aneksin e orit, kjo natyrisht është kërkesa e vazhdueshme e Kosovës, dhe prandaj Vuçiç nuk i nënshkruan marrëveshjen. Kupte pika 1 dhe 2 e marrëveshjes së Brukselit të shkurtit dhe aneksit e orit parashet që Serbia të mos pengoj antarësimin e Kosovës në asë një organizatë dhe kombëtare. Dhe mërën të shme për i tyre është OKB-ja. Pra, zoti Vuçiç në konferencë për Shqip, disa re ka thënë që nuk i nënshkruar, e ka nënshkruar marrëveshjen e vitit 2015, sepse e nuk parashite asë de jure, asë de faktën e Kosovës, për të tjera tuk i nënshkruan, sepse kjo është implikimi, pra që Kosova do të duhet të lejohej të antarësoj në OKB, dhe që Serbia të mos e punon me këtë, por Vuçiç ka thënë që ai nuk pranon asnjëherë asnjë lloj marrëveshje në cilën ka çdo lloj implikimi, çfarë do lloj implikimi për njohjen e Kosovës si shtet. Pse zoti Kurti nuk bëri një komunikim siç zakonisht ndodh me gazetarët, por e bëri këtë përmes komunikatës së qeverisë? Bërë shumë kështë nuk e bërë, tash ai është kryer, është rrugës për në Prishtinë, është ka dalë një fotografi e tij në avion duke kryer. Po, besoj regjia e ka, ndoshta mund të na mundsoj për pak, sepse ja, e shohim në këtë moment. Ja, i kam thuar. E ka thuar par pak më herët, kam përshtypjen që do të jetë linja nëpërmjet Vjenës për të kthyer në Prishtinë, por nuk folja e zakonisht shqiptar për gjithë gjitha pyetjet e gazetarëve, edhe të atyre serb në serbisht, u përgjigjet edhe në anglisht, e bën komunikimin në disa gjuhë, por kam përshtypjen që ishte edhe kërkesë e bashkimit evropian që të mos lejoj vend për interpretime ndryshme, pra të mos lejoj hapësirë për interpretime ndryshme të asaj çfarë ndodhi, edhe këtë kërkesë e përmbajtë zotë Kurti duke më smoljur, por jo zotë Vuçiç. Në fakt, Vuçiç përmbajtë konferencën e Esmeralda, tha që unë e bërë këtë për hirë të gazetarëve serbë, pra se keni pritur të gjithë dhe një lidodhur, dhe pas e tha edhe erdhë në gazetarë tjerë. Pra kështë një moment kur proponit që po stadionit që të këtë një përshishin pjesë të sigurimit, pretendoj se të këshë më aktet me të veçanta gazetarë tjerë, gazetarë që prakë në Prishtina, që të shkojmë të konferenca e zotë Vuçiç, por Kurti e përri e bashkë me ekipin e ti, pra e shkruajti këtë komunikat dhe të cilën edhe njëherë dëshiron që në të pejmi t'ja lë topi në anën tjetër, pra që i përket servis që të reagoj, sepse Kosova po i përmbush kushet. Me gjitha të, Esmeralda e fundit base, do t'ketë vazhdim sot këtu në Bruksel të samitit të këshillit evropian 27 liderët, do t'fali me konkluzioni për Kosovën, thot që dënohet sulmit këndshëm në banjës këdhe kërkohen që përgjeti të vijen para drejtësi dhe i kërkohet servis që të bashkëpunoj në mënyrë absolute në këtë proces. Gjithashtu kërkohet që të mbahen sa më shpejt zgjedhjet në katër komunat veriore, kërkohet deeskalim situatës në terren, dhe përsëri thot që do të thuhet në konkluzionet që dalin në kryetare pas ditit që do të ketë ndëshkim, do të ketë konsekuenca nëse nuk ka deeskalim në terren, që prapë është paralajmërim vetëm për Kosovën. Megjithatë, në konkluzionet e 27 shteteve do thuhet që të dyja palët janë përgjegjëse për mos zbatimin e marrëveshjes së orit dhe asaj të Brukselit. Po Kosova pse? Falë, nuk dëgjova. Kosova pse, them? Me që nëse thuhet të dyja palët? Po për Kosova për asociacionin, natyrisht, pra kërkesa kryesore e orit është që të ketë një hap konkret, cili do ai të jetë, por që të nisin procedurat për themelimin e asociacionit. Kurse për Serbinë është pjesa tjetër e mosbatimit të pikave që kanë të bëjnë me antarësimin e kombëtarit. Kishte përfaqësuar nga Shtetet e Bashkuara ambasador Escobar apo dje ishte gjithçka vetëm europiane? Ishte tëra evropiane, për herë të parë në një kohë të gjatë nuk ka pasur prezencë amerikane në Bruksel, por natyrisht Washington është gjithmonë informuar me atë që ndodh.
Falenderoj shumë, Gjemaj.